Quindi noi abbiamo qui il famoso lavamanico, lavandino. E il rubinetto che rappresentano la produzione e la cura. Se io mi viene chiesto di fare un esercizio che per me è di alta intensità, io comincio ad accumulare. Ne voglio citare solo due che sono essenziali. Uno perché riduce il rischio di infortunio muscolare. Io sono stato contentissimo di essere invitato qui. È la prima volta che vengo in Kosovo. Sono stato tante volte in Albania. Però mi ha fatto molto piacere vedere questa nuova realtà, almeno per me, questa città che mi sembra si stia modernizzando sempre di più. E spero di dare un contributo, e ne sono orgoglioso. Per la formazione degli allenatori della vostra federazione. Per formare le trainer del federato tuo. Se il professore ha detto che nessun corso ti fa mai più trainer di lui, ha detto che ci ha dato. Quindi ringrazio il presidente della federazione, ringrazio tutti quelli che hanno pensato a me per venire a parlare ai vostri allenatori. Stucio un prendere il suo presidente in tuo, per il gioco staff in cui ben stessan, e che hanno avuto il suo mio e hanno solo l'unico, e prendere il gioco. Con i funghi? No, non mi piace. Osti le si da zonce, un dotare. Ora così. Il meccanismo aerobico è come l'iceberg. Po, e kemi prit këtë moment edhe mendoj që është dita më e rëndësishme për trajnerët, sidomos të përgatitjeve fizike, nga se sot kemi ekspertin më të madh, profesorin Franco Ferretti nga Italia, i cili për dallim nga të tjerët ka gërshetuar gjithmonë praktikën me teori, nga se ka qenë trajner për shumë vite. Per 25 vite ka qenë trener në Serie A, do të duke fillu në Milano, në Napoli, Sampdoria, Torino, Atalanta, dhe më tepër se 17 vite është në Coverciano, si ligjerus, dhe në dy fakultete prestigjioze në Itali. Kemi pa të arsyeshme që mungesë ndoshta edhe një ora për përgatitje fizike, për rikuperimin e sidomos për këtë futbollin e sotëm që po luhet me intensitet të lartë, edhe brenda javës po kemi 4 ndeshje, atëherë mundësia më e mirë është që të fitojmë një uri nga ky ekspert i jashtëzakonshëm që është, dhe fal asistentit tina, Astrid Maçit, kemi arritur që pikërisht në këtë kohë ta bim për shkak se e ka agjendë një jashtëzakonisht të ngjeshur, është shumë i kërkuar në gjithë botën, se edhe sot pash një interesim të jashtëzakonshëm tek trenerët kosovarë, që një numër i madh erdhi, edhe jemi të ndjekë këtë ligjërat që do më thonë shumë për ne. Sigurisht po, ne faktikisht kemi një plan veprimi, një plan pune, që gjdo brenda vitit, spaku, gjdo tre muj kemi nga një profesor, nga një ligjerus për temat të caktume, nga se bordi e vendos se qëfar teme është më rëndësi për do një uri tek trenerët kosovarë. Pa dyshim që këto nuk mujmë i organizu pa mbështetjen e federatës, pa mbështetjen e presidentit Ademi, i cili vërtet në ndimon edhe jo vetëm moralisht e në aspektin organizativ, po edhe financiar, dhe nga se ardhe e tyre edhe kushtojnë. Do të janë trener që kushtojnë, po kur ka vlerë, atëre nuk vlenë përmendër të asë smimi. Pra ndaj, një falënderim jashtë zakonisht i madhë për federatën e futbolit. Atraverso i recuperi più veloci, sepse shumë
Por është një hapi që lumë nga Federata Futbolit bashkarisht me shëqatën e trenerve. Mendoj që kësi nivellit kurseve po trejnime për seminar duhet në bëhen sa më shpesh, sepse një pishom që futboli zë dita ditës po volan, po ka ndryshimet shumëta, dhe mendoj dhe të që një rritë e tila dhe eksperiencat në për seminarën ndryshme të nëndimojnë shumë, si dhe mësë neve trenirat të tim në Super League, por në ligën e parë dhe nivellit e ndryshme. Mendoj që një nivelli i seminarës farim të këmë bëjt na, dhe të duhet të mbahet shumë shpesh, sepse është një instruktori cili ka nivel të lartë të edukimit, të arsimimit për të njërive të përgjithshme, duke por se do të të ka kalu shumë skadrë të moja si në Itali, cilat edhe vetë në i prezentoj. Mendoj që për mu është diçka e re, për mu është diçka që unë mund të marrë diçka dhe të implementoj të skadra ime. Quindi io se facessi 4 da 900, 10 metro in bocca, 3 minuti, ne duhet të falenderojmë më së pari Federatën e Futbollit të Kosovës, në krye me Agim Ademin, për këto seminare që po mbohen, që po na mundsohen. Edhe më të vërtetë është një pasuri për neve si trenera tri që jemi, tashmë që mirëmi edhe me gjenerat të treja, po ashtu për gjithë edhe ata që mirën me senior, me ekipet e para, është i mirë së ordën, kur e dim që para nesh po ligjeron një ekspert i përgatitjes fizike që është Ferreti. Ka kalu shumë për vojtë madhe, që shë tha dhe vetë për vitit 85, ligjeran është në këtë punë, mirët në këtë punë, kështë që për ne është një knasësi edhe privilegj të jemi para ti, të mësojmë, të shkruajmë dhe të i praktikujmë në loj, dhe sidomos që në përgatitjen fizike që është i specializuar, kështu që edhe ne të morim një uri, të ndojmë gjërat, të jemi më të theluar në dituri për përgatitje fizike, kështu që çdo gjë që thuhet këtu për ne është një pasuri, kështu që duhet më falenderu edhe ekspertin, po ashtu edhe profesorin Maçi, Federatën e Futbollit të Kosovës, dhe gjithë kolegë që jemi këtu, me të vërtet kënaqësi. Nuk zbajavano. Ishte nga prim kush, ushtrimi. Anche 15 minuti. Dhe po, tempo del gjithu. Perché l'intensità è bassa. Se noi riusciamo. Tempo del tempo, gjithu shë nuk shumë e mamë. Nuk o si nuk jetu. Per fare altri intensità. Është mjaftë rëndësishme që kemi profesor të nivelit që na kanë tash profesor nga Italia. Na ligjërojnë për përgatitjen fizike të cilën sot e kemi si bazë të ushtrimeve dhe trajnimit. Është një nismë shumë e mirë nga ana e federatës që na vendisoi edhe të jemi gjithmonë në hap me ato që po ndodh në Evropë dhe sistemin e përgatitjeve ndryshme që po bëhet në Evropë. Sigurisht jam i kënaqur çdo herë në seminare ka risi të cilat i sjellin ligjërues ndryshëm, edhe niveli i italianëve dihet që është nivel shumë i lartë i përgatitjes tonë në fazën përgatitore ose në sistemet e trajnimit, domethënë që janë në aspektin fizik. Ne kemi pas një uri mirë, po çdo shtesë, çdo një uri shtesë prej tyre është e mirë së ardhmë dhe çdo herë mësojmë diçka më tepër. Është individuale. Se io mi viene chiesto di fare un esercizio. Qua, qua se mu kërkohet për ju. Che per